Atan zitojnë të vdesin. Ata po vdesin njëri pas tjetrit, të hedhësh dhembi ta u bë kretë zakonshme, si ti hedhësh kripën gjellës. Janë të gjithë një brezi të afërmit e mi, ose më mirë të një epoke. E fëmijët e epokës janë si qenë të lidhur në një slit, në kërkim të arit. Duhet vrapoj, ose të rëzohen një herazi. Epokat s'janë matematik, por krëra. Krëra që rafshojnë çdo rebelim floku, pas një flirti të çmendur me veten.